të mlidhin kujtimin e heronjve të flakës janarit me kujtimin e dëshmorëve që dhanë jetën pa kohë më parë. Është një varg tepër gjatë njerëzish. Mira e mira, dhe në baltë të tyre janë kurorat. Tufat e panumërta me lule, trëndafilat e kuq ose karafilat si gjaku, që mbajnë në duar dhe fëmijët, dhe të moshuarit, dhe të rinjt, dhe bashkëluftëtarët e heronjve. Nderimi të duket sikur vjen nga thellësia e mendimit të popullit, por njëkohësisht dhe nga breznitë e tij. Të vrarë 17 vite më parë, pikërisht më 17 janar të vitit 1982 në Unterkruppenba, në orët e vona të mbrëmjes, ashtu siç deklaroi pak para se të vdiste heroi Jusuf Kërvalla nga sigurimi i fshehtë serb, UDB-ja Jugosllave, ata u shndruan në pak kohë në simbol të popullit tyre. Megjithëse në fillim u sulmuan ashpër si separatist apo nacionalist, Kadri Zeka dhe vëllezërit Kërvalla e gjetën tepër shpejt rrugën e zemrave të njerëzve. Intelektual të formuar, dy prej të cilëve me profesionin e gazetarit, autor të shkrimeve të njohura që bëjnë thirrje për Republikën e Kosovës, njerëz të njohur për mendimet e vyera rreth bashkimit të tërë forcave politike kombëtare dhe përpunues të programit të bashkimit, ata ishin gjithnjë të rrezikuar dhe këtë kishin parandjej. Janë të rralla protestat masive të shqiptarëve në vitet 80 që nuk kanë me vete edhe shëmbulltyrën e tyre, fjalën dhe punën e tyre. Të palodhur, por dhe njerëz që ndjenin për masën e perspektivës së Kosovës, ata janë tashmë padyshim ndër dëshmorët më të njohur të Kosovës dhe më frymëzuesit në përcaktimin e tyre. Ju ftoj të gjithëve për një minutë heshtje në nderim të tyre. Lavdi! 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 Fjallën ja japim aktivistit të Lvizjes Popullore të Kosovës, Hasan Ukhaxhaj. Dëshmorëve të lirisë, bashkëdhetarë të nderuar, ta 17 vjetëresht e shprehim nderimin ton për Jusufin, Kadriun e Bardhoshin këtu, pranë varreve ku trupi i tyre prehet edhe sot e kësaj dite. Ta 17 vjetë gjithashtu lexohen këtu herë më pak e herë më shumë reshta, por gjithni në përpjekje për të përthekuar sa më mirë që është e mundur vlerën dhe rëndësinë e veprës për dhe dhambjen e thellë për rënien e tyre. Më lejoni që këtë publik të kemë rast të veçan të hapë me një telegram të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë lejtare të Kosovës, dërguar enkas për këtë publik. E le të zëmë përfaqësuesi për komunikim me jashtë ushtrisë lejtare të Kosovës, Leonard Zeju. Cilat mbakin vete njëkosisht edhe mjene pitrimit
por edhe një jetë përgjithësisht. Ka thoshu disa data një jetë një kompis, se cilat përma përmashën dhe përma rëndësia përma shumëtare, dhe në bashkën e vetë shumë dhe tepër së shponuar, duke të kryer në ditë simbolë. Një ditë, dhe një datë e tjilë është edhe sotë, e cila kanë vetë edhe fiklimin tonë me të sinqerë, për humjin e tre nga bimet me fishtik dhe me dinjë të rëspozorës, të cilët ku erë një momenti me maloni kompitorë, koha e sprovës për lirik në vend ku kemi hidur dhe i cili në venderë, të shruar shimi gjithë shka. Ata dhëmin pikri shkëzëmë. Por është edhe ti, por dita dhe data sotë, në barën vetë edhe mjenë fisnike dhe legitimet trenerisë, sepse njështët që nërojnë, kanë me vete përmasën e asë zakonës të martim dhe kumë. Jemi mbladur për të nëruar kujtimin, rrugën heroike dhe përjetësini është në kërvalës, kadrizekës dhe balas kërvalës, por një kushtisë edhe vepër dhe pavdekës, dhe gjitha tyre djemën dhe vashëve të Kosovës, që pa jatën jetën para të dhëmë tyre, që nga dita a parë e rezistentës shqiptare dhe doshta edhe tani në këto momente. 17 vite me parë, pikri shumur po thyhe i nata 17 janarin vitit 82, jo shumë lakë për e kikë vendi ku e më mlerë për të nëruar kujtimin e tyre. Me fashisht dhe mizorisht, u vratë të rengat të shepit e lbizis politike shqiptare dhe themelus të lbizis popullore të zorës, Jusufi, Kadril dhe Bëllosh. Ata i vratë në qashtën kur polisës e tiku, si duke drejt pa vdekësisë, dhe ata që menuan e me datën, ata që e organizuan, dhe ata që e shkrehen pushkën e krimit, kishin shpresuar që njëmësisht të vrishkin shumë gjerë. Jusuf Gëvalla, Kadri Zeka dhe bashkëmendimtarët e tyre, shumë vite më parë e kishin një ëndër të mrekullueshme. Plot shpresë për bashkimin e të gjithë shqiptarëve në një lëvizje ardhëtare. Kjo nisme tyre merr vlerë të veçantë edhe sot, kur megjithëse kanë kaluar 17 vite, ende në Kosovë nuk ka një lëvizje kombëtare të njohur. Ndoshta ishte kjo ëndër e bukur që u kushtoi shtrenjtë. Dhe pikërisht pse ishte një gur themeli për të ardhmen e vetë Kosovës, ajo u kushtoi shtrenjtë. Ata që ju ofruan kësaj ëndrë të mrekullueshme hynë në zonën e rrezikshme të moskthimit. Por sidoqoftë, edhe kështu të rënë, Jusuf e Bardhush Gërvalla, Kadri Zeka e shokut e tyre, i detyrojnë shqiptarët që të mlidhen së bashku. Por për fat të keq, pothuajse si çdo aktivitet tjetër shqiptarëve, edhe ky pati anën e tij të papëlqyeshme. Shqiptarët në diasporë vazhdojnë të hidhërohen dhe të gëzojnë të ndarë në grupe politike. Për këtë, përmendimi i udhëheqësit të lëvizjes popullore të Kosovës në diasporë, Bedri Islami. Sot në garezët e dëshmorëve, rastësisht më takova dhe me bashkëshort të nderuar të heroit Jusuf Gërvalla. Kjo që thoni ju është edhe njëva porositë e saj, është edhe njëva amanetet e Jusufit. Jo vetëm që ka ardhur koha që shqiptarët bashkohen. Jo vetëm që ka ardhur koha që shqiptarët bashkohen në ditë festash, ose në ditë përvjetore shtiva, por ka ardhur koha tashmë që shqiptarët bashkohen për atë që është më esenciale, për vetë jetën e tyre, për vetë ardhmën e tyre, për vetë ardhmën e fëmijëve të tyre. Nëse nuk realizohet kjo, nëse do të humbim përsëri në kohë, nëse do të humbim përsëri duke u marrur me ato që na ndajnë dhe me ato që na bashkojnë, atëherë nuk duhet të fajsojmë askënd, përse do të jemi rishtas një popull dhe një kombi pushtuar. Dhe sot, në botën shqiptare nuk ka shumë figurat të tilla. Jusuf Gërvalla, ky personaliteti shquar i Kosovës, rreth dy dekada më parë, projektonte atë që po përpiqen shqiptarët ta realizojnë, ndoshta në një mbledhje në Vjenë. Të nderuar teleshikues, pjesën e dytë të dokumentarit Shkëmbër sot për Kosovën, të lajmëruar në fillim të programit tonë satelitor, do të transmetojmë nesër në orën 19:00 për arsye të informacionit të dhëndur të kësaj dite.
premte 15 janar 1999. Një ditë e zakonshme punën në portin e Durrësit. Në çdo orë, anije që hynë dalin, elektrovinça që ngren e ulin pikat e tyre, ndërsa atje tutje në radë, anije të tjera që presin të ankorohen. Në port mund të ndalesh dhe të flasësh për punën, për anijet, tonazhet, vinçierët, shoferët që presin apo që nxitojnë, e sidomos për ngarkesat që vijnë dhe shkarkohen. Ndodh nga njëherë që madhrat bëhen edhe prethash e themeve madje edhe në media. Le të rikthehemi tek qëllimi me cilin kemi ardhur ne. Në radhë pushojnë tre anije, njëra prej cilave ka ardhur nga portet e Kroacisë. Emri i saj, Puçishka. Destinacioni, Durrës. Ngarkesa, e gjitha për ata që janë larguar nga trojet e tyre në Kosovë për të shpëtuar masakrës serbe. Po kush i sjell këtë ndihmë? Fjala është për fondin Vënlindja Therret, tashmë i njohur. Sidoqoftë, le të takojmë njërin prej përfaqësuesve të këtij fondi, i cili pret në port. E, doktor, na intereson të dim si është krijuar dhe ku është krijuar fondi Vendlindja Therret. Natyrisht edhe qëllimi që ka ai. Fondi Vendlindja Therret është krijuar para 6 vitesh në Zvicër nga bashkëkatëlltarët tanë, nga shtresa më patriotike e popullit shqiptar, si rezultat i mos rezultateve të institucioneve në Kosovë që stimulohet rezistenca dhe ndihma e popullit të Kosovës në çdo aspekt, duke filluar nga ndihmat humanitare, po ashtu edhe në ndihmën e rezistencën e Kosovës. Ky fond me një periudhë prej 6 vitesh dhe gjerë më tani ka rezultate të jashtëzakonshme drejt homogenizimit dhe ngritjes së ndjenjes patriotike të popullit shqiptar, jo vetëm në Kosovë, po në të gjitha trevat ku jeton populli shqiptar. Flasim më konkretisht për një shoqatë krijuar në Kroaci. Cilët janë antarët e saj në përgjithësi? Shoqata krijuar në Kroaci janë antarët të cilët një herët e don Kosovën, e don lirinë e Kosovës dhe pavarësinë e të gjithë shqiptarëve kudo që janë. Dhe ata me një vullnet të mirë janë organizuar në fondin Vendlindja Therret në tërë Kroacinë dhe bëjnë grumbullimin e të gjitha mjeteve, qoftë materiale apo edhe monetare, për në drejtim të ndihmës së refugjatëve të Kosovës që gjenden në Shqipëri këtu, po ashtu edhe në drejtim të ndihmës në Kosovë direkt. E kemi lënë Puçishkën, këtë anije të regjistruar në portin e Splitit, e cila pas pak orësh do të jetë në bankin. Të mësojmë tani diçka dhe për organizimin në grumbullimin e këtyre ndihmave në pjesë të ndryshme të Kroacisë, ku jetojnë rreth 50.000 shqiptarë. Zoti Bardhi, dy fjalë për mënyrën se si organizu krijimin e kësaj ndihme për të sjellë në Shqipëri pra për vëllezërit tanë kosovarë. Meqense edhe përpara nesh ka ardhur një anije e kanë organizuar gjithë bashkia shqiptare në Kroaci, e pam të nevojshme që edhe këtë ani ta organizojmë sa më shpejt, të ndihmojmë vllaznit tonë kudo të jenë, e të pasi gjithë situata si është në Kosovë, me antiinformimeve, na kemi vendosë që gjithë e më shumë të ndihmojmë me çdo mundësi e fondit Vendlindja Therret. Më konkretisht, cilët janë njerëzit ato të cilët erdhën tek juve me ndihmat që sollën, domethënë mënyra se si u organizu grumbullimi këtyre ndihmave? Grumbullimi i këtyre ndihmave është bë me organizimin e kryetarit të bashkisë shqiptare, Anton Marku, i cili të gjithë shqiptarët i thirrën në Kroaci dhe iau skeroi rastin që gjendet momentalisht në Kosovë. Edhe e thirri popullin që të bashkohen në fondin Vendlindja Therret dhe të ndihmojmë me gjitha mundësia vllaznit tur shqiptar në Kosovë.
Pavarësi si unë ndaj në disa qindra kilometra nga Kosova, pra Kroaci dhe Kosova, me ndoni që të gjithë shqiptarët e Kroacis jetojnë gjithë ditë, gjithë minutë me Kosovën, me vëzit e tyre në Kosovë. Unë mendoj se gjithë shqiptarët, jo sa në Kroaci, po gjithë ku jenë në botë, jetojnë dhe gjithë mendojnë për Kosovën dhe për vlasën e tyre në Kosovë si gjenë. Sërda të mësuam që ju vini nga Zara, dhe Zara është, si thua, është qëndra organizimit të gjithë gëmbullimit të këtyre ndimave dhe nisjes për në Shqipëri. Atëre, me dy fjallë, a mund të thoni se si i mbani lidhjet me Kosovën dhe Shqipërinë për të sjellë ndimat? Fondi i Kroacis me qëndrë në Zara, Vendin Gjathret, jemi në kontakt të përditshëm me fondin Vendin Gjathret në këtu në Shqipëri, ashtu edhe në Kosovë. Gjithashtu, ne bashkëpunojmë dhe jemi në kontakt të përditshme me ato nevoja që këta na kërkojnë neve në Kroaci. Në që se do dalim jashtë Kroacis, jashtë Shqipërisë dhe Kosovës, si mbani lidhjet me diasporën përgjithsi? Nëse keni këto lidhje, dhe them që i keni. Pa tjetër se ne kemi lidhje edhe me diasporë, jemi në lidhje të përditshme, dhe kështu që jemi në kontakte, me gjithë se ata në kanë kërkua edhe bashkëpunim të ngushtë me ta, se ne këtu në Kroaci, mëse jemi me afer dhe bashkëpunojmë këtu me qendrën humanitare me Vendin Gjathret këtu në Shqipëri, dhe jemi në kontakte të rregullta që na vinë në ndim, që ndihmojmë dhe të ofrojmë mallin këtu në Shqipëri. Zara është një qendër e vogël banimi, që ose do thonim shumë në raport me qytetet e mëdha të Kroacisë, e banuar kryesisht nga shqiptarë. A mund të thoni pse Zara është edhe qendra e kësaj shoqate dhe qendra nga ku nisën ndihmat? Meqense duhet ta folmë realitetin, në Zarë jeton një pjesë albreshve dhe mu për këtë arsye edhe ne kemi zgjedhën që qendra humanitare Vendin Gjathret të jetë këtu në Zarë, dhe i falenderojmë edhe ata pjesëtarë të albreshve që na dalin në ndihmë për Vendin Gjathret të organizatën sonë. Kështu, 16 janar 99, fuqish ka pret të njësë shkarkimi, a i fillon nën kontrolin e organeve kompetente të portit të Durrësit. Pas nga kesës së parë, prej 250 tonësh të sillën në shtatorin e kaluar, tani kjo anije ka sillë 300 tonë mallra me vlerën afër 3 milion marka gjermane. Ashtu si herën e parë, janë veshëmbathje, ushqime dhe medikamente mjekësore. Nga gadishulli i Istrijës e deri në Dalmacinë Jugore, Fondi Vendin Gjathret punon për të ndihmuar popullin e përgjakur të Kosovës. Janë 200 vetë që kontribojnë në grumbullimin, sistemimin dhe kontrolin e ndihmave. Duhet thënë se ky fond i vepron në bashkëpunim edhe me shoqatën Vendin Gjathret të Zvicrës, e cila trajton afërsisht 80.000 refugjatë dhe të plagosurit që vijnë nga Kosova. Istria, ekstremi i Kroacisë, po naturisht edhe një nga vend banimet e shqiptarëve aktualisht në Kroaci. E di çka për këto organizimi cili nis në Istria dhe mbaron në kufit e Kroacisë me Bosnjë-Hercegovinën dhe në poshtë në jug? Po ne, si në gjumë, kja është ndovë në vendin tonë në Kosovë, u detyru me një herë që të ngritemi në kampë, që të ndimojmë, të kontribojmë sa më tepër atij poplit që ta shpëtojmë ka e statë, me mundësit e tonë atë cilë sa të mune me ndihmue. Ashtu që prap i ljusë gjitha ta bashkëtatarët, që dhe gjinët jashtë Kosovës, si dhe mos në Istër, që të kontribojnë sa ma tepër, që të ndihmojmë ati poplit që dhe gjinët e përmadje vunë. Mendoj që nuk kemi të bëjmë një organizim spontan, do më thënë rastësor, që sot i mbushet mëndje njërit sjellit diçka, nëse një tjetëri, po them që është një organizim, do më thënë, i planifikuar, i logaritur. Ku që dedikohet kjo loj organizimi, kjo loj planifikimi për sjellin e ndimave? Po, në këto kemi për fillimit kemi planifiku që ashtu që për shdo ditë sa ma tepër. Një heret
këtu në këtë organizim ka ndihmuar shumë edhe popli krat, i cili gjendet në Istër, edhe organizatat punonëse të cilët gjendet në Istër, edhe ashtu ne kanë premtuar që edhe me te, derisa të rregullojmë pyetjen e shtetit tonë, do të ndihmojmë. A mendoni që ka ende shqiptar të cilët nuk e kanë thënë siç duhet fjalën e tyre në ndihmat të cilët i drejtohen popullit kosovar i cili jeton në këto kushte të cilat i njohim të gjithë? Ka, po për çdo ditë ai popull shqiptar, sipas po vijnë informata deri tek ne, për çdo ditë kthehet, po sheh se kanë të drejta edhe po angazhohen sa më tepër. Ashtu që i bindeni më tepër që për një kohë shumë të shkurtër ai popull këmë zgjedh rrugën e drejtë. Tek sa vijon shkarkimi, ndoshta më shqetësuari e më i vëmendshmi është ky burrë moshuar që ka ardhur nga Zara bashkë me ngarkesën. Zoti Gajtazi, ju keni shoqëruar mallin nga Kroacia, më konkretisht nga Zara deri në Durrës. Si u shkoi udhëtimi? Udhëtimi shkoi pak në vërtetësi se nuk ka pengesa për Kosovë, gjithçka për pavarësinë e Kosovës do të bëjmë. Edhe s'ka kush që do të na nal. Brenda ditës së djeshme, u shkarkua njëri prej hambarëve të anijes dhe malli u nis nëpër magazinë për të shpundar më njëherë nëpër qendrat ku jetojnë tashmë refugjatët. Po, të ardhurit në Kosovë, çdo ditë marrin edhe ndihmë nga Caritasi, Kishat Katolike të Kroacisë, firma të ndryshme tregtare kroate dhe bosnjake. Ka pra një mobilizim dhe një humanizëm që çdo ditë më tepër po mbledhet rreth fondit vendlindje të rret. E në mbyllje, që mesaj i dërgojnë këta njerëz diasporës shqiptare nga Australia deri në Kanada, e cila po ndjek me dhimbje tragedinë që ndodh në Kosovë. O zotë Ralizë, pas këtyre xhirimeve në fund të këtij reportazhi, ju që punoni, ju që kontriboni gjatë gjithë kësaj kohe këtu në Shqipëri edhe në diasporë për Kosovën, çfarë mesazhi do dërgoni të gjithë diasporës tonë, të gjithë popullit shqiptar kudo që është? Mesazhi është që Kosova është një përgjithë dhe gjithë shqiptarët duhet mendojnë dhe kontribuojnë sa më shumë për shlirimin e vendit dhe ta ndihmojnë ushtrinë shlirimtare të Kosovës vetëm në forcë ushtarake dhe politike që ka Kosova. Është koha pra, kur të gjithë, kudo që jemi, të mendojmë të punojmë për vendlindjen, sado larg saj qofshin. Tyre rënë që në emër të Kuvendit të Republikës Kosovës në këtë takim të pazakonshëm për kujtimi e dhëmbjeje dhe në këto ditë rëndat për gjakshme të Kosovës flasë për personalitetin e vlerave të jashtë zakonshme të kulturës dhe të gazetarisë moderne politike shqiptare e në Ver Malokun
cilin dora vrasan të shqiptarë la mori jetën në prit t'inzare, mosh ka shtrejnë kull në pjekuris intelektualet për kushtimit atëvetarë për lirin dhe pavarësin e Kosovës. Që nga vitin 1990, Enver Maloku nuk pato rartin. Agëtër ishte në detyr, dhe në këtë ditë të kopshme të ndajës të fizike nga ne. Shkrimet Enver Malokut dhe informatat e qendrës për informim të Kosovës, të cilën ai udhëheq, ishin shkrimet e para burimore, të ndërtuara dhe të përgatitura pjekurisht, që hynën në qarqet më të larta diplomatike ndërkombëtare të vendeve me influencë për të përcjellë kështu mesazhet e përditshme të Kosovës dhe të vërtetën për te. Zonja Rezëtri, janë këto kohë të liga, kur edhe vdekjet e zakonshme na vinë më të rënda, më të dhemshme dhe më tragjike, pa them kadare me rastin e vdekjes së natyrshme të poetit Azem Shkreli. Vallë, çdo të thonë të kadare për vdekjet e tila të panatyrshme? E për vdekjet e tila të panatyrshme dhe të pazakonta, si kjo e Enver Maljokut, dhemja është shumë fish me madhe, piklimi shumë fish me thellë, dhe ndarja është shumë fish me tragjike. Prandaj, është vështirë të gjenden, edhe me vështirë të radhitën fjalë që shprehin dhembjen, piklimin e tragedin si kjo dhe të tjera të ngjashme që pëndodhin me ne e mbi ne në truallin shqiptar. Atentatin e Enver Maljokun, direktorin e Qendrës Informative të Kosovës, është një atentat nga gazetarinë kosovare përgjithësi. Kjo është një humbje pa kompenzueshme, jo vetëm për familjen e tij të ngushtë të gjerë, por për tërë Kosovën. Është një humbje për kolegët e tij, për jetën tonë gazetareske, intelektuale, kulturore, një humbje e madhe për zërin e zvërtetës për Kosovën. Për shumë vite më radhë Enver Maljoku bashkë me kolegët e tij, në mënyrë palodhshme, vetmohuse, në kohën e krijimit perdes së errësirës informative të Kosovës nga ana e regjimit serb, bërit pamundshmen duke përhapur në vend dhe larg meridionet të vërtetën e hidhur për Kosovën dhe për popullin e saj të shumë vujtur. Ky ishte vokacioni një profesionisti të vërtet, të rryrë dhe të paepur për të folur në emër të Kosovës dhe të popullit të saj, se kjo që po ndodh në Kosovë është më shumë se diskriminim, është vrasje, është mohim i qenësisë dhe dinitetit, është mesjet e përsëritur në versionin e vetë me grotesk. Në kohën kur Kosova po zhvillon një luftë vërtet shërimtare, ballafaquar marrëmis njerëzimit, plasimi i vërtetës është më shumë se obligim profesional, është detyrë njerëzore dhe patriotike që çdo njeri i këtij trulli duhet ta ndiejë. Këtë ka ndier edhe Enver Maloku. Lidhja e gazetarëve të Kosovës dënon fuqimisht këtë akt të krimit dhe të qyçanërisë së armisëve të kombit tonë. Por gabon rënd ata nëse mendojnë se me këtë akt do të kenë shuar zërin e zvërtetës Kosovës, se krimet tani mund t'i bëjnë pa undirë dhe se kjo do t'i friksoj gazetarët kosovarë. Gabojnë nëse mendojnë se duke ndalur gazeta dhe duke vrarë gazetarët do t'bëjnë krimin dhe për këte nuk do t'dihet se do t'a friksoj shqiptarët. E vërteta nuk mund të ndalët, asa nuk do t'mund ndalët as shpirti lirë dhe ashtë si një komë. Për kundrazi, Kosova ka një pliat të tërë, gazetarës që do të punojnë shërbim të të së vërtetës e saj dhe për te duke mos u friksuar nga qarësit antikomtare që të duhet të ashuin të zërë. Hajde, hajde. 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 Shoqë. Shoqë. Telefonoj dhe më tha se mbi staritër është përmbysur një makinë ushtarake.
prandaj mora gjithë që më duhet dhe nisa të vërtetoj situatën. Sa po unisëm, hasëm në ushtrinë që lirimtare të Kosovës, e cila në zuri robëve që atëher jemi këtët. Nuk është e vërtet ajo që thonë mjetet informimit në Serbi, se ishim duke dërguar ushqim kur u sulmuan. Asë kush nuk në sulmoj. Ne hymë në teritorin e tyre, e ata në zunë robë. Nije bilo napada, nije bilo... Da, ušli smo u njihovu teritoriju. Nije bilo napada, nije bilo ništa drugo. I to je. Na pambeturëve shumë pak djeri në punë. Vetëm dy muaj. E askush për neve nuk bëri diçka të mirë. Prandaj, kemi shpresë se kësaj radhe do të bëhet diçka për ne. Sepse me dhunë, asë gjësë mund të arritit. Tačno tako. No, ja smo se sve nekim čuo tamo li za ovo. Hoćeš neku poruku familiji, neku sestru, neku od drugih? Mislim, vazovo ću. Ta një përnjohu me programin tonë të mbramjes. Në basë emisionit të lajmeve, duku. Tek kadriu kishim organizatorin e aft, Jusufi njerën e pendës dhe bardoshi komunikusin e pregatitur për informimin e opinionit ndërkombëtar. Më duhet të them se me kadriun më lidhen kujtimet më të mira. Në syt dhe mendjen time, kadriu mbetet një nacionalist dhe luftëtar i paepur për liri dhe bashkim kombëtar. Një organizator shumë i zoti dhe një njeri shumë i dashur. Jusufi e Kadriu e vazhdojnë bashkëpunimin dhe përpjekjet për bashkimin e organizatave të tyre. Me 16 janar pas dite, Kadri Zeka, pasi ishte ftuar nga Jusufi Bardosh Kërvalla për t'i vazhduar bisedimet për bashkimin e organizatave të tyre, u nis për në qytetin Untergruppenbach afër Stuttgartit. Ati arriti rreth orës 3 pas mesnate. Agu i ati 17 janarit atësar të vitit 1982, si kur pa gonte, më me vështirësi. Tre miqve të lidur për një ideal të liris, atë mëngjes një dore zez, u a përgatis të pusim. Ky ishte mëngjes i tyre i fundit. Ata do t'i kalojnë orë dhe tyre të fundit, duke pritur e përsilur shumë shok e miqë. Këtu ata do t'i shkëmbej një detë përfundimtare për bashkimin e organizatave të tyre. Ora e trishtushme pa afroj, aq nga dalë dhe aq shpejt. Qeli mbi këtë rrugë, po ere i zymët, dhe kopë në djelës. Vetëm borë dhe degët e ngrira do të jenë dëshmitar dhe asaj që të të ndodhë. Rreth orës 21:30 minuta, Kadriu del për t'i telefonuar se i me zgrua së ti në Zvicër, për t'i thënë se i do të mbetet edhe sonte me miqët e ti. Në këtë rrugë, duan të shëqirojnë misafirin edhe Jusufi e Bardoshi, që të tre
dalin nga shtëpia. Një muj dit nuk ka pas për para, në zilin e kanë ra, e mi dalë rëpëm rëpë, kërkos kemi pa, së ku me lë shkëtu ka. Dytër herë që ashtu. Në kanë gjujtë në rëleta, në dritare, kur i mi dalë, kur kush. Bashkëri e treta herë si, onë gjitë Suzana ka dytë mjë shtru, këshin mosafer platat në atë aty, e kemi pa një njëri, si vike drita, bashkë që është garajës tonë, dë baqës tonë, se delëshin për baqën garajë akonë. E ka pa, deri sa ra poshtë me i thoë barë, delë se vëllaj dikush është të dira garajës. O dalë barë me një dy shokë tjerë, su ku në të lëshoj të tukë, ohu. Ishte orë. Bardhi ishte të vëllani, për majtë tukë të këshu poshtë dhe ishte dekun, edhe Kadrinë gjeta dekun to, nësa i sufi ishte gjatë. Një kris me këmni, po gjaja si dule me kjerpe i garajë dhe qaja kris. Kur së buas 10 minuta janë të gatë, nga ka razili janë derë, ku një medalë që këshia Gjermane. Ajo janë isi po nga fletë, jo drejt për drejt, se i vjek e keq. Ne i tham nuk po të kuptoj. Qka u bo, tha një deni tha pra tha si avran burrat. I mi darë, të mjerën konë gjonë tonë, unë jënë konë shtatë zonë me bardhen, Suzana kam rri për para, ku i mi darë, bardhe ishte i dekun, i sufi gjallë mas, Kadrinë që kishin dzirë këshia, tonë ishin këndarë Gjermant, edhe shtrenë tukë, më du me i qepi. Me tash, me e lidhë aty u tregova pak, ku ju ma viti i kom pa, hiq ma të malle. Tash ku ku që në pas ka gjithë, ka priti sufi, ka thoi, jo, jo, më ku kam, a dini që u kom thonë, dhe një mena ka pa thonë, së ko dyra o për para. Si qka do të ndodha, më bo gjoha, di qka do të me qenë të forta. Tash e i sufi, hiq su kaj, ma su ku kasi, që të fjarë më ka dhe sufi. Edhe jëmë dalë për i bardhit. Ich hatte die Schüsse gehört und hatte nicht verstanden, was los ist. Unë i dëgjova të shtënat, por nuk e kuptova që kishte ndodhur. Unë gjitha një katë më lartë që të shihja më mirë. Pre nga dritarja, pasha të makinën që qëndronë të te garajë për tej. Makina u largua me shpejtësi duke kaluar rrugën dhe u përplas me derën e garajit. Me gjitha të, motori punonte dhe kishte zhurmë të madhe. Unë s'po e kuptonja, pse kjo zhurmë dhe pse nuk po zbriste njëri nga makina? Pastaj na thirrën fëmijët dhe na than se diçka ka ndodhur. Dolëm të shohim dhe morëm një batanie me vete. Kommen Sie doch mit raus, wir gehen jetzt raus und nehmen Sie auch eine Decke mit. Unë lajmërova burin, me të dhe me fëmijët dolëm jashtë. Ju afrua makinës dhe aty njoha dy vëllezërit gërvala. Gërvala brüder erkannt und noch einen dritten Mann im Auto sitzen.
ishte edhe një i tretë në makinë. Mbrapa në makinë ishte, nëse më kujtohet, Jusufi. Ai po mundohi të na thoshte diçka, kurse dy të tjerët, Zvicerani kishte vdekur, ndërsa vllai tjetër, Gërvalla, kishte humbur ndjenjat. Also der Schweizer war wohl richtig tot schon und der Andrej Gërvalla Bruder war nicht mehr. U përpoqëm që ti mbështilni me batanie dhe ti nxjerrnim jashtë nga makina. Dhe pastaj menduam se tani duhet të lajmërojmë edhe gratë e tyre. Und dann haben wir natürlich gesagt, wir müssen ja den Frauen auch Bescheid sagen. Unë gjitha lart, i rash cilës, erdi zonja Gërvalla dhe bashkë me dy gratë ulën poshtë. Die Frau Gërvalla und dann sind wir mit beiden Gërvalla Frauen zusammen rausgegangen. Kjo ishte gjitha që të shikonim. Was? Ja, ich stand an jenem Januarabend 1982 in der Loggia, haben eine Zigarette geraucht. Atë mbrëmje janari të 1992-shit, unë isha lartë në lozhë dhe po pinja cigare. Edhe pas që zëti Gërvalla po ecte mbrapsht në makinë, për dal nga garazh, për ta përzyr rrugën kryesore dhe për të shkuar pas taj në punën e vetë. Einem Schlagschatten einer Straßenlaterne, eine Person hervor, überquerte die Straße, ging auf Në këtë moment, nga hija një shtyllë ndriçuese, doli një person. Ka përcjell rrugën, doli nga krahu i djathtë të shoferit dhe qelloi drejt xhamit. Die Vorderfront des Autos herumging, fünf Schüsse gehört zu haben. Später hat man aber 12 Patronen gefunden, also hab das gar nicht Unë dëgjova të shtenat. Registrieren können. Mua më duk si kur a qëlloj 5 herë. Si duke të unë nuk i kisha dëgjuar mirë të shtenat. Pastaj shoferi dha shumë gaz në kinës, sa që rota gjiruan e porë. Unë isë me shpeci, ka përceu rrugën dhe shkoj u për plasën e derën e garashit. Atje kuptova se këto të shtena me armë ishin shumë serioze. Me pas mësova se kjo ishte një qëtë mërshme. Kun makina po ka përcen të rrugën, erdhe edhe një person i dytë, i maskuar me një kësul. Por ai nuk qëlloj, sa më kujtot mua. Dhe që të dy ja dhanë vrapit. Pasaj dëgjova që gumzhinte motori një makinë. Ma tanë shtepive. Nështë kjo mund të ishte makina që priste për t'u larguar. Und ich hörte dann ein Auto hinter den Häusern aufheulen und wegfahren. Vermutlich war das das Fluchtauto, da habe ich vermutet. Zwischenzeitlich hatte meine Frau telefonisch die Polizei alarmiert. Ndërkohë, gruaja ime kishte lajmëruar policinë me telefon. Biseduam me fëmijët dhe ram dakord që të takoheshim tek makina e viktimës. Dass man helfen konnte, wenn es noch möglich war. Morën disa batanie për t'i ndihmuar nëse mund të ndihmoj. Der auf dem Beifahrersitz, Herr Gërvalla, war schon tot. Pastaj erdhen edhe dy bashkëshortët. Pam që shoferi kishte vdekur. Kurse Jusufi po mundohet na thoshte diçka, ndërkohë që ne po përpiqeshim për t'i ndihmuar. Ja, kjo ishte e curia ngjarjes, e sa më kujtohet mua. Sa kohë që ndruat ju këtu? Gjysë ore kemi që ndruat këtu, dhe sa ka ardhima shpete policia, nuk ka nërë gjysëm ore këtu. Gjysëm ore, në risha ja ma isha kryti Jusufit, ma isha Jusufin, se nuk a ishte, kishte një plagja që i ta dorem shumë në kraj, në ta mua mos nga prekta, se këtu e ka plume, tha. Ky është spitali në të cilin e sollën Jusuf Gërvallën të plagosur.
Ka njusha e verdhë me plot plagë në trup. Hyri në këtë spital të verdhëm që sot hesht. Hyri në për këtë port. Në të dimër të acartë, as gjë s'ka ndryshuar, përveç se aty të shpër nuk e pret atentatori ti i dytë, i ashtu quajtur mjeku Vitiç. Në për koridore, si kur ende jehon dialogu i para 15 vjetëve, ku shtiu në ju, dhe zëri Jusufit, policia sekrete Jugoslave, u dëbëja, edhe duke si kur vetëtin her pasere, shëmbëlltyra e kitarës e fshehur në të pemë dhe zëri poetit që thotë: Natëre mirë, mua dhe duhet të shkoj atje, prej nga mund t'ju gjej. 15 ditë kam dajt një dhe. Në ma. Ne. Më zgjitë një në konë, qatër 18 ditë. Se të në ditë. Unë atë mbrëmje ndodheshe në shtëpi, ishte ditë e djelë në mbrëmje, 17 janari, dhe po prisi atë natë se dujtë të kthehe nga Gjermania, ashtu si që ishim marvesh edhe në telefon, dhe u bë, kaloj ora 10 dhe e nuk u kthyë, po në kisha përsëri shprej se do të kthehe, sepse e dija se ishte ingarkuar me punë dhe do të vënohi, por nuk kisha ndonjë dyshim se mund të ndodhë të shtëndinje papritur, ashtu si që ndodhë. Kam marrë lajmin në përmjet telefonit. Ishte një moment që është vështirë të përshkruhet. Dhe më thënë, unë humba jo vetëm një bashkëshorë, po humba edhe një shok lufte, si që humba dhe të tjerët, shokët të tjerë, që edhe ne ishim betuar se do të luftonim për Kosovën, ishim të vedishëm se do të binim për Kosovën, po njeri u kure përjeton edhe rënjen, ishte pak vështirë. Aqë më parë kur edhe ta ishim tre. Tre vjeta që rëmë, ishte dhimbje mjaftë e mëdhe, po ashtu ndodheshin edhe në mërgim jashtë atë dhejut. Jugoslavia nuk pranoj që të varrosishin në asë në dheja, ishte një goditje dytë që rëmë, një bashkë kuntorëve të tyre. Një me njës për tjerë në ndorë, në kanë hekë pej burgët e pejës, babe në kanë hekë duko dy ama, mo. E kanë qënë në një, në kanë qënë në njëshë. Në thirën aty në zyrë dhe ishte hera parë që dikon e thirën, do thëtë prej burgët me qënë në zyrë të tyrën aty, dhe mu prezentuve në gjumë se bëkratë e mesha, ka e mu, një e me mund të thëmë për mund dhe të gaboj tash, sepse janë shumë për i ty nëse masa me i këpa, por mu më shumë të më ka vratë që me ta ishte edhe punëtori u të besë dhe i sigurimit që është i njoftën Gjeladin Beqiri, kështë arpe i sigurimit të pejsë. Kërkun që intervjistin me bo serbisht, unë i thashtë që nuk kam mujtë me mësu serbisht nëse tetori janë arti, për mërë në mënë, po asë thar, do të më nërë mash, asë asë din, Gjeladini ka më thar, do të përkthejoni që është e pa kulturune që nesha mës me dit beseden mes me jetë e. Nesha më thar, haptaz këta e dëshmojnë edhe di, më thar shqo, ne thar e kemi vra Jusuf Grëvallin. Mua më dukë që një provokimi t'yne. Si që do provokim tjetër. Po, rrudha kratë. Ne e kem vra, tha, dhe Bardovshin. Ne po, tha, kem vra, dhe një që tis nga ke folë për para, tha, Kadrizekin. Edhe pse kjo ishte e pavërtit, sepse unë për Kadrizekin nuk e kom njoft. Këta i kom njoft personalisht. Tha, dhe për këta. Thanë drejtën unë, kur ata në thanë menua që në provokime. Po e spjeguun që e kem vra kjerin, bende, të gjitha detalet që ma dhonu me, kom ditën shë. Ato jenë fregu që është dhe vlarë jam një ndërta, po s'do më në tërgu. Dhe pas ta jenë mundu me bo presion, se ne do t'ju, dhe tha, Gjeladini tha, kështu do t'ju shkoj të gjithve atyne që kanë punur, bashkëpunu me ta. Lidhur me vrasin e ti, egzistojnë verzionet të ndryshme, fjallët të ndryshme, ndijë të nevojshme që të t'asjaroj këtë punë. Kam pas rast të bisedoj me njerës të cilit kanë qenë në krye të policisë shqiptare të asaj kohë, në kohën kër është vrarë, kër është tërë vrasja Jusufit. Edhe këtë vrasje e ka bërë një ekip i posaqëm, të cilin asë nuk e ka njohër policia Kosovarë.
dhe gjitha versionet se gjoja janë të implikuar shqiptarët në atë vrasje, bje poshtë. Ajo është një ekip të cilin drejt për drejt Stane Dolanci e ka drejtuar, edhe një ekip nga ato njësit elite, komandose, policore, të specializuara për këto sende, e ka bërë edhe vrasin një Jusufit Ekiti. Nuk përjashtohet ledhja informatave se ku gjendet e kusillet e tjera tjera, por nuk është me vend që të implikohet asë njëri që të mos mbetet kjo pune pa asqaruar dhe enda ashtu si me dojnë njerëzit jo e bërë filani, e bërë këtë jetë, e kam bërë këtë jetë, sepse janë të pa baza. Ashtë me bazë vetëm ajo që them se nga kreu më i lartë i Jugoslavisë, dhe në atë kohë ishte Helevici dhe Dolanci, të cilit i kishin këto grupe dhe nga me urdhër të tyre, është bërë edhe ekzekutimi i njohëri i kësaj vrasje. Qashtën që e kishte shtru e përzije dhe Jusuf Gërvada, ishte ajo që e të meron të okupatorit. Jusuf Gërvada kishte dalë me devizën politike, nuk pyese për çmimin e lirisë. Okupatorët e dishin se një popull që nuk pyet për çmimin e lirisë, ai popull nuk mohat të rrugë. Jusuf Gërvada kishte dalë me thirrjen tjetër. Në botë të këtij populli, të kombë të këtij populli, vdekjen do ta përjetojmë, prallëzimin e aspirata të këtij populli, vdekjen do ta përjetojmë si çështje më të lumtur në gjithë jetën. Pra, Jusuf Gërvada e kishte shtuar çështën për zgjedhje. Jusuf Gërvada punonte me përgatit popullin shqiptar për fitore të sigurt. Me përgatit popullin shqiptar s'pari të fiton mbi vetvete, të lirohet nga friga e okupatorit, të lirohet nga inferioriteti, të krijon bindjen se populli shqiptar është e mundur të lirohet. Kjo bindje filloi të përhapet me të madhën popullit shqiptar. Këtë e sqaron në mënyrën e vet heroi i kombit shqiptar me të shpastin që pasoi, gjithmonë nga pozita tepër liberale. Këtë e sqaron të hapta së përmes organit, në përmes shtypit, në përmes shkrimeve, në përmes fjalimeve, heroi Jusuf Gërvada. Dhe populli shqiptar, patyshim, filloi të përgatitej për ditën e madhe. Filloi të lirohet nga friga, filloj të kryon bindjen se është e pa mundën të marrët në nërëbni dhe nuk do të pyth farë për qëmimin e lirisë. Pra, për asë gjatë tjetër, nëse UDB-ja Jugoslave nuk e ka vra Jusuf Gërvadën, në bitë gjitha e ka vra, mu për këto porosi ma shtotë Jusuf Gërvadës. Për burra shi që është e këmë atë farë djoni e këmë posë. Unë spekoj e dhe djonin tem për krejtë shukët. Kam zgjerë shkjetë të kënë bëhë të njëve. Po shka me bunë? Ishtë hova mune si hupi ume. Një herë këmë njësë në shkollë, atëherë asë ka posë vishë, asë ka posë mosë shumë. Këta janë këndë vërgjën, në burë, në shi, në asës dishë, në adotë, gjatë notën në eshna, ti kërpi ti djemë, ti që i me durë dëshë, këtë s'kish me bëgjë. E rrita i buna shi qiro, se vdoj e mua gjohnotën të sveqa ti kom dërpta djeli i kom dërpta fmi. Nëm fmi një më ka pa dit, nëm i kom rrit. Peti kom martu vet, edhi më kom vet, buri ka martu, po ju më kom e lone. E laj, kur së më ka i mnua, as më ka i mnua vlaznin, as më ka i mnua mua, as ku nota ta. Jam e lukon pe i lafi, isha Allah tje gjojnë. A ti e knoshtame, po se ka si më knoshtme ta? Për kujtimi i disa bisedave që kishu me Kadrion, aty më lindin i ide se Kadrion nuk e ka dasht kështu, pra ne edhe ne zduhet, edhe ne duhet beproj maj si e ka dasht. U bon të fort, hy mrena në dhomën e pleqve, hyni njëherë ta ipi, pas ta i hyna une edhe vlau, shajp. Nona në u drejtu, tha biro, diqka kene të regam, niqka ka për Kadrio. Jo, une po i tham, non, nuk ka kur gjo për apeshini, si për burgosën djente, për... Që ata jemi mërzit pak, se nuk ka problem.
dikur nona e hetoj, tha ju nuk jeni mirë, kështu thanë. Po, tha, po është gjinin që ja u këndon në tregoni drejt, tha, për Kadriun. Atëre ta ipi e përqafoj edhe i tha. Para se ta përqafon të ta ipi, nona tha, nëse e kanë pru këtu Kadriun, e kanë mbyllë sërb, tha, nona mërzitët. Po, nëse Kadriu është vra, tha, burrat vritën edhe për vatan, nona pik lotis do të qesë. Atëre babën e kemi përqafu baba, tha, biro, nëse ju bohni burrat fort, edhe baba do të bati fort. Edhe do t'i përbaloj edhe zdo të qesë pik lot. Shtu në dëvërtet ka vepru edhe në vërrim, kur ka shku atje, më kanë tregu vlazrit se edhe atje është majtë si burrat kështu. Në mëna të dolim së bashku me Isufin në Korza, atë i thash Isuf, s'ka ta mërë menja, t'i lejsh, t'a lejsh letërsin, t'a lejsh gazetarin, t'i lejsh t'i gjitha këtu dhe t'i jam smysh për këta të dhej, tha lebre vatë, se s'është kjo punë, për mi bone, kemi njerëz më të mire, më të mesime, më të forte, që do t'a bojnë këta? Një herë tjetër, me 78-ën, kur u hapë fabrika në Shqipëri, fabrika e traktorve, ishim salonin e ti, thash, Jusuf, aguzove për hapjen e fabrikës parë. Më tha, po, avdyllë, po, bota po shkon në honë, e ne po punojmë fabrika traktorave. Në krejtë kujtime t'i kam në për fotografi, e kur t'i shë fotografit, duket si kom përjetu vetë, por kujtimet janë veç në fotografi. Më duket të vështirë. Heu, Jusuf Gërvala, liri ish poezia jote, dëshuri e emri yt. Heu, Kadri Zeka, ti ishe shevari më i njom, ti ishe illi polar. Heu, Bardhosh Gërvala i Bardhosh Dinës, se cili pirg i lartë në fjallën tënde, ka pritur ti e cora, i avaret e tre eronjëve të kombit. Tre vërejtje, tre dëshmi për shdo kalimtar, se është një popull atje në mëmëdheun e tyre që vuan në robëri. Është një tokë Kosovë që pret t'i marë në gji edhe të çmallët me bitë e vetë si shdo nanë. Të ta përshkruja një natë, një natë të zezë, që pikrisht bitë më të mirë në e vranë armiku, tuk e ditë se po të ishte sot Jusufi me pa dyshim që dhe kishim shumë më tepër, edhe besoj se liria dhe t'ishte shumë më afër se që jemi sot, ndim një dhim jetë mëdhe me shpirt që po të nëzirja zemrën tani dhe të din të ajose që të thoshtë. Ju kësha apeluat të gjithë ullheqët e subjekteve politike që gjindje në sot mërgim, që pak le të morin për bazë fjallë të Jusufit edhe Kadriut, se Jusufit nuk ka thonë gjithmonë tjenë në balë të publit, por duhet të zbresin edhe të këmbët të publit. E mësa duket në kohë të sotit, disa nga grupe, po dhe vetëm subjekte politike, po grupet veçanta që ullheqin nga të subjekt, duke që kanë haru poplin edhe kanë hypë shumë lartë e nuk kanë zbrit në tukë të shohin në realitetin se si shashtë. Që e kanë vëra Jusuf Gërvalën, nuk do të thotë që e kanë vëra kombin shqiptar, krejtë kombin shqiptar, poplin shqiptar, sëpse poplin shqiptar ka bi, e do të ketë bi e bia që i dalë zotat dhe utë. Si kur ata të ishin gjallë, unë mendoj se kohja e levizjes tonë komtare ka mujtur me pas krejt një tjetër karakter edhe krejt një tjetër kahje, gjithësësi shumë
ma pozitive se tani, sepse ishin në momentin e caktum, ishin në kry burra që dinin me mendua me vepru. Si kur Jusufit ishte gjallë, mendoj se shumë senet do të zhvilloheshin ndryshe, shumë senet do të zhvilloheshin më shpejt, sepse ato do të zhvillohen në rrjedhën e vetë të caktuar historike, po do të zhvilloheshin më shpejt, me një cilësi shumë më të lartë, dhe vdekja ti është një humbje e madhe për ne, po personaliteti ti, puna ti, vepra ti, të cilin po e vazhdon nëna ti, dinitozja dhe krenarën, duhet të ruhet, duhet të vlerësohet lartë, dhe figura ti duhet të jetë, të vendoset në vendin që i takon në atë lartësinë e dur që e meriton popullet shqiptarë, sepse ishte djalë që zemra e popullet shqiptarë, zemra e rinjë shqiptarë, edhe ishte intelektual, i vërtet, ishte intelektuali cili kishte dalë, ishte shkolluar, ishte ngritur me mundime të mëdha, po ishte prej atyre intelektualve që për kundër pengesave arriti të dilte dhe të shkolloj e të vejë në shërbimin e popullit. Unë vetëm në dëshirë e kisha pas ato që ka edhe populli. Edhe besoj se edhe dy qeverit tona, edhe gjitha institucionet tona, po edhe vetë populli e kanë njëtën dëshirë mbi këthyje eshnat e tyne në dhe, edhe kuptohet më zbulu rasti i tyne, rastit e tyne, sa më shpejt. Këtër dëshirës kam, ku format e tyne, marë Kosovë. Si më në gjallë një një për treve, si marë. Më vërës në janë të vëqë. Ja, edhe pre këtu ngrijet pa që fuqishëm zëri tyre, si zë i thekë shumë i liris, zë dëshmosh që zgjohet në përmotet të rështuese, si zgjohet batica. Ju përmendore e dhembjes dhe krenaris shqiptare, përmendore e vrasjes misterioze. Presokoja, zemër përvaluar, gjokë si pjot krushe, si pjot mar. Ljarë Kosovës, ljarë në vetë huaj, I'm gonna go to the moon.